Votër Folk është emisioni më i ri që starton në Antena Televizion. Është kjo një ftesë për ju të nderuar teleshikues për të shijuar dhe prekur përmes ekranit magjinë e vlerave të artit burimor. Instrumentist, krijues, analizë dhe studiues të kësaj fushe nga të gjitha trevat shqiptare janë të mirë se ardhur të jenë pjesë e panelit për promovimin dhe vlerësimin e prurjeve etnografike muzikore, të cilat do shpalosen në ekranin e madh të Antena Televizion. Votër Folk, një pasuri e patjetërsueshme. Le t'ja transmetojmë atë brezave. Për informacion të mëtejshëm na kontaktoni në adresat e poshënuara. Moderon emisionin kantautori i njohur Gjon Proku. Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tim të 13 Votër Folk. Jemi në një fazë kur po fillojnë pushimet, po njerëzit po fillojnë të vinë nga anë të anës për të pushuar, por përsëri ne jemi në punë. Jemi në punë dhe jemi në një punë të cilën e kemi prezantuar edhe në 12 emisionet të tjera që folklori, arti, kultura janë edhe pjesë e turizmit. Pra edhe në këtë rast ne besoj që pak a shumë i shërbejmë kësaj faze të rëndësishme për popullin shqiptar dhe për gjithë ata që vinë dhe pushojnë këtu. Në këtë emision të nderuar miq, unë nuk mbora artista, por mora pikrisht ata që ndryshojnë gjithçka në historinë e kësaj që ne po trajtojmë. Janë këto personalitete jo thjesht për të ardhur në emisionin tim e në emisionin tuaj, sepse në qoftë se ju e ndiqni, ai s'është më e joni, është i juaj. Dhe sigurisht kemi marrë plot urime, e kemi marrë plot përshëndetje dhe për sot jam i bindur që do ta mirëpritni këtë panel, sepse është i rrallë në panelet që ne shikojmë në studiot të ndryshme. E them këtë për dy arsye. E para, në lajmërimin ton dhe në nismën ton e kemi cilësuar që jo vetëm interpretuesit, etnografia apo krijimtaria do të jetë në këtë studio, por do jenë dhe analist, edhe studiues, edhe interpretues të lajfit pa shoqërim dhe pa instrumenta, sigurisht, edhe krijuesit të cilët janë baza e të gjithë atyre që merren me folklorin. Pra, unë pa humbur kohë, duke ju përshëndetur të gjithëve, duke falënderuar edhe një herë nga zemra, jo për asnjë gjë tjetër, por për mundësinë që na ka krijuar, për hapësirën që na ka krijuar dhe sigurisht komunikimi me ju është privilegju ynë, është edhe detyrimi ynë mbasi kemi vendosur të jemi besnik ndaj kësaj fushë të cilit si kemi kushtuar jetën. Por sot paneli im është i mrekullueshëm për dy arsye. E para, këtu ka 3 pista të cilat sot i laborojnë. Kemi një drejtues administrativ që kontaktet me artin dhe kulturën i ka që kur ka filluar kryetari i bashkisë mbas pluralizmit, pra mbas rënies së diktaturës, për herë të parë në rrethin e Mirditës, profesor Bashbiba ishte kryetar i bashkisë së Rëshelit. Ishte drejtori i arsimit të Qarkut Lezhës. Është drejtues administrativ i 5 festivaleve folklorike kombëtare në Gjirokastër dhe Berat. Dhe sigurisht unë ju uroj mirë se ardhi në studio. Profesor, mirë se keni ardhur. Po të kalojmë tek personaliteti tjetër që Shkodra krenohet me ty, po unë mendoj se krenohet mbar Shqipëria, e pse jo, edhe jashtë saj. Nuk është problemi thjesht se Zefqoba është njëri me vlera të jashtëzakonshme dhe njerëzore, por ka edhe veprat e artit, por ka dhe atë që ky akoma e ruan të njëjtin ritëm, të njëjtin ideal për raportet me neve. Nuk priton, është i gatshëm. Jetë pa rezervë, pa hile, pa asnjë fshehje, gjithçka ka në shpirtin e tij, në mendjen e tij dhe në jetën e tij kulturore, jo thjesht si një njeri për të folur 2 fjalë këtu,
po si një profesor tashmë i konsoliduar i Universitetit të Arteve në Tiranë, por edhe i shumë krimtarive, i shumë kontakteve dhe i shumë jurive në shkallë vendi, kombëtare dhe ndërkombëtare për sa i përket artit, kulturës, pse jo, edhe folklorit për cilin e kemi thirrur sot. Profesor Zefi, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta, si gjeta. Në anën e majtë të timen, kam një njeri që pata shumë dëshirë ta kem këtë panel për 1000 arsye. E ndoshta unë 1000 s'do t'i them, po do të them vetëm një. Është krijues i vargut folklorik dhe popullor që më duket se do të hyj në gjerdanin e artë të krijuesve. E them këtë sepse disa këngë të tija janë kthyer në hite, por përveç asaj ka një dyndje nga artistët brenda dhe jashtë atë dheut me komunikim elektronik dhe të drejtë për drejtë që profesor Fran Laska t'i shkruaj tekstin. Vjen nga fusha arsimit, merret vetëm me krijimtarim, me redaktim e libri, sigurisht dhe me botim, dhe sot e kemi në studio pikrisht për të na thënë drejt për drejt dhe për të na thënë qartë të gjithëve se cili është roli dhe kënaqësia në një herë e tij apo dhe në një dështim në një rast kur kis është ndjerë mirë. Profesor Frani, mirë se erdhe. Mirë se u qetë. Atëherë pa humbur kohë, nderuar miq, unë mendoj se do të fillojmë pikrisht në shtëpi. Ashtu sipas zakonit ton, edhe kur çiftelia ka shkuar sofër në sofër, i zoti i shtëpisë ka thënë dy fjalë, nëse s'ka di me ra, e ka kaluar tek kreja e vendit. Në këtë rast, unë kam dëshirë t'i drejtohem profesor Zef Qops. Ne kemi nisë, profesor, këtë iniciativë, për cilën unë jam përpikur të komunikoj me ty shkurt se koha jote është pak më e zënë se jona, është pak më me kufi në limite, dhe për të sqaruar që e kam këtë dëshirë, më shkriju kjo mundësi, dhe po ta shikojmë edhe emërtimin e kam vendos Votër folk. Për fjalën Votër kam pyetur disa, sepse ka vatër, ka od, ka konak, ka 100 thënie për Votrën, por më thanë fjala Votër është ma afër shqipës ose është drejt për drejt shqip. Qëllimi jonë, profesor, është që këtu kemi dëshirë në këtë studio të vinë, si që kemi lajmëruar dhe vazhdojmë ta komentojmë, të gjithë artistët që ndjejnë veten të mundur për të shpalosur dhe përformuar vlerat e tyre folklorike. Në rastin ton, mendimi juaj do ishte një jo thjesht se kemi bërë mirë, a kemi bërë keq që kemi filluar, po ne duhet marrim sot këshilla, do të marrim udhëzime, do të marrim referenca të cilat na shërbejnë në rrugën që kemi nisur. Unë falenderoj për ftesën që mbatëm datë mundësi që të komunikojmë atë në studio, por nëpërmjet studios edhe me publikun e nderuar që na njeh. Gjithashtu ju përgëzoj për iniciativën që keni marrë me trajtu një në format e trajtimit artistik që meritën vëmendje të veçantë, në mënyrë veçantë për kohën që kalojmë, sepse sot mundësitë e komunikimit artistik janë jashtëzakonisht mëdha, format e komunikimit janë pa diskutim pa marrë, sot me një celular në dorë ti mundesh me marrë kontakt me transmetimet e vlerave kudo në botë. Dhe ky inovatim kulturor që në një vështrim sjell mundësi komunikimit lirë, sjell dhe problematikat e veta. Në mënyrë të veçantë aty ku në shekuj traditat janë rrit pastërta për dy arsye të forta. Një radhë parë nëse ky popull ka mjetu me forcën e shpirtit për liri dhe pamërsi dhe forcën e mendjes e shpirtit për me rujt identitetin e kulturës të vetë, sepse nëse nëse do të kishim identitetin e kulturës tonë, gjuhën tonë, në të gjitha mjetet e komunikimit artistik, tradicional, nëse do të kishim identitet, do të kishim vlerë edhe para tjerëve. Fatmirësisht, ne kohën na ka gjetë me këto vlera dhe këto janë arsyet që meriton vëmendje të veçantë. Por ka më shumë diçka, nëse sot kena ato mjete komunikimit kaq të fuqishme, shumë vite më parë këto nuk ishin, dhe në mënyrë veçantë në trevat ku mjetet e komunikimit mediatik kanë më të kufizuar, edhe radio të azam ka hyrë vonë, mundësia për mërujtjen e trashëgimit të pastër ka qenë më e madhe.
Pastaj me futjen e mjeteve të komunikimit, pa diskutim që risku është më i madh. Kështu që në mënyrë të veçantë në kohën që ne jetojmë me këta shkëmbime, me këta komunikime, meriton një vëmendje të veçantë dhe ju përgëzoj që e keni nisë dhe vazhdoni me sukses të tryez, të Votër, ashtu sikur e thatë ju se Votër është kanë njësi bashkuese e familjes. Edhe në këtë vështrim ne jemi një familje kombëtare që bashkon rreth kësaj Votër që është virtyti i shpirtit tonë, trashëgimia jonë shpirtërore. Dhe ju komplementoj. Të falenderoj nga zemra. Pra të nderuar teleshikues kudo që na ndiqni dhe kam bindjen e plot dhe me shpirt e them që sa të hapni atë ekran, nuk është i vogël, është një ekran i cili komunikon me miliona njerëz në të gjithë botën, por sidomos drejt për drejt minimumi janë shumë, paktën nga marrim ne kontaktet dhe urimet është i shtrirë në gjitha ne. Dhe ne prapë do bisedojmë me profesor Zefin, por unë do të kaloj tek një personalitet tjetër, të cilët i thash vlerat, e thash rrugën e tij të gjatë, dhe unë kam pas fatin të punoj me te, por ma ka mirëpritur ftesën për të ardhur në emision, i tregova arsyet pse po të thras, dhe është privilegj për mua, për të tre që kam në studio. Profesor Bashbiba, ju vini nga një punonjës administrate i nivelit jo të vogël, jo të ulët, sepse të kesh kaluar kryetar bashkie nuk është gjë e vogël, s'pari je votuar dhe s'dyti ke ardhur kushte e rrethana shumë të vështira në krye të bashkisë së Mirditës, por edhe në krye të arsimit, edhe në krye të udhëheqjes së festivaleve Gjirokastërës, po unë do të doja s'pari ai bashkohesh mendimit të profesor Zevit dhe çfarë mendon ti, kemi bërë keq, kemi bërë mirë, si shikon këtë nisën dhe cila është mesazhi jot, domethënë. S'pari zotë që unë duhet t'ju falenderoj për ftesën. Duhet të falenderoj pronarën e televizionit Antena TV, Zorin Prega. Duhet të falenderoj të gjithë ata të cilët merren me këtë lloj aktiviteti. Do të çoj parasysh profesionin tim edhe pak nga më larg se sa sta zoti Çoba, që është një mjeshtër i muzikës, unë realisht nuk jam mjeshtër i muzikës, jam një administrator. Dhe është kënaqësi e madhe që jam pjesë e këtij emisioni. Natyrisht jam pjesë e këtij emisioni sepse unë vetë jam dashamirës. Në natyrën time faktikisht unë kam qenë sportist dhe sporti është një pjesë e rëndësishme, po sporti dhe muzika janë të lidhur me njëri tjetrin. Dhe them se është momenti, ndoshta edhe historikisht, sepse unë profesion jam mësues histori. Kam marrë Universitetin e Tiranës, edhe në vitin 76, edhe them që ne kemi shumë nevojë si popull, si e tha dhe zoti Çoba, që është një mjeshtër, unë kënaqësi që jam në studio me ta sot, edhe këtë kënaqësi është falënderim për zotin Çoba dhe është kënaqësi dhe shumë detyrim ndaj jush, që më keni unë një panel me zotnin, dhe me zotin Laska, po unë po flas për zotin Çoba, se ky është pak më i largë në profesionimi. Për sa i përket Thjesht profesionimi. Por mund të them se ne të gjithë së bashku duhet të bëjmë që është e mundur që në këto kurse, në kurset e një zhvillimi të rrushëm teknologjisë, informacionit dhe komunikimit, që ne normalisht jemi të kënaqur që kemi arritur në këtë ditë, duhet të impshojmë fort kësaj linje. Dhe ky lloj emisioni është me vlera shumë të madhe. Dhe të rit pasardhësit tanë, unë shpreh bindjen me gjithë ato oscilacione që ndodhin, do të jenë dhe edhe i ndjej se janë shumë krenar dhe kanë dëshirë me ju rikthy folklorit. Janë shumë këngë, janë shumë vepra të kompozitorëve tanë të shquar, të cilat janë shumë të pëlqyeshme
dhe një në personalitetet për këtë punë jeni dhe ju zoti Gjon, jo për arsye se unë jam i ftuar këtu, por kjo është e vërtetë absolute, paktën në Lezhë, në Mirdit, edhe në Kurbin që unë i njoh mirë, po dhe Shkodra, që është kryeqendra e kulturës, jo vetëm të veri. Ne ndjehemi krenar që jemi këtu, që kemi zoti Zevin, që jemi një qytet që ka nxjerrë gjithë ato këngëtarë, gjithë ato artistë, gjithë ato njerëz të artit e të sportit të dy niveleve, por them që duhet të vazhdojmë, duhet të ketë një angazhim shumë të madh. Unë duhet ta shfrytëzoj këtë studio edhe për t'ju bërë edhe një thirrje këtyre qeveritarëve, qofshin ta lokal ose qendror, që arti mos harrojnë, sepse arti është ai që nuk harrohet. Dhe ndjem krenar që jam këtu. Dhe ju përshëndes ju, përshëndes pronarën, përshëndes edhe ju sugjeroj si mikun tim të ngushtë që kam, që ti më shkoni forcaj dhe unë jam i disponueshëm ndjem krenar që jam këtu. Ju faleminderit. Mund të flisha edhe elemente të tjerë, por ndoshta edhe më vonë ju... Patjetër kemi pyetje. Mesazhi im, thirrja ime fillon nga Bashkia e Shkodrës, Bashkia e Lezhës, Bashkia e Mirdit, dhe deri nalt që artin mos harrojnë se pa art nuk ka jetë. Dhe pa jetë nuk ka. Dhe shqiptarët, në fakt, pavarësisht se kanë luftuar kanë marrë sepse është e pozitive, por në sa e të artit ato janë këto që janë. Dhe po tregojnë edhe në botë, ne me art dhe me sport. Përfaqësohemi denjësisht, po thuaj se me politikën do pas vështirë. Është e vërtetë, shumë e vërtetë. Atëherë të falenderoj profesor Valpiba dhe erdha drejt për drejt tek ju i nderuar profesor Franlaska. Këto kur them profesor nuk po gaboj sepse të gjithë le që keni marrë ditarin dhe profesor Zefi ka akoma këtë përgjithësi në Universitetin e Arteve në Tiranë, por edhe në Shkodër sigurisht me grupe të ndryshme që po i përgatit. Por kthehemi tek vargu, kthehemi tek krijimtaria, kthehemi tek ajo punë e shkëlqyer që ti po bën. Unë jam dëshmitar i shumë krijimtarive tuaja, por për publikun ndoshta është shumë e rëndësishme drejt për drejt nga ju, duke të thënë mirë se ke ardhur në studio, duke të falënderuar që ke pranuar ftesën, të dëgjojmë nga zëri i jot si i futur me kaq shpirt dhe mendoj se ke filluar që është vallja e Gurs atje, te vallja e lashtë e Mirditës, thuaj se ka shumë vite, e vazhdon të krijosh dhe tani e kthy në një njeri që të përqafojnë të gjithë, të kërkojnë të gjithë dhe të duan të gjithë për varkun tënd të konsoliduar. Ju faleminderit për ftesën. Unë faktikisht ndjehemi surprizuar, sepse si ai banori i kësaj toke të cilën e shkel me kamp, kur del nga shqymi i derës, saj butine ku ka ndërtuar atë votrën e vet, ku ka pas varë një qifteli e një lahut, prej andej kam ndindur në kull, edhe që atëhere shndezur në shpirt, në ndjenjat e mendimet e folklorit, për të shkruar diçka dhe për t'ja u transmetuar brezave. Atëherë në fillimet e para, kur emërova mësues, na marrin në shtëpinë e kulturës, edhe mundoja të cekja ato pjesë të veçanta të shpirtit të popullit për t'i ngritur në skena dhe për t'i realizuar, për shembull siç doli fillimet e para vallja e Gurës lashtë. Vetë lugina ime, cilë kam lindur, ka 2 male, ballë për ballë, është Munella dhe Zepa, dhe atje ka një histori të çuditshme sepse rruga ka qenë rruga hershme që vinte nga Durrësi dhe dilte njështë Jugosllavisë, hershme, kur themi se ne kemi qytetin e Batrës, kemi edhe Gurën e lashtë ndërtuar nga pirusët, edhe ata fanjorë që dilshin në Bjeshk Kositnin mbarin, bile më kujtohet një pjesë që kishte të bënte me Kulshedrën, pasi ti edhe e ke kënduar mbi këtë shalës,
flitet që ka lëviz kulshedra dhe ka njollat e gjakut, edhe unë ndërtova një fabul atëherë, 7 fanjor Musteqeli në 7 kroje uj kanë pi, palë, po e presin barin, rrafsh me tokën, shtrojnë livallin, na hisht pak për mikro, del një gjarë për tu i fishlue, ja pren kokën, po i du një tjetër, s'ishte gjarë për pukull shetër, fyta fyt, me te janë zonë, 4 u plagosën ranë, 5.000 vjetë ra, bore shi, njolla gjaku nuk u shi. Edhe vim poshtë pasaj këta kostar që kositin barin, ara binin të gurra e lasht, edhe pinin uj aty, fladiteshin, bile pys një nga banor të hershëm të asaj zone, edhe i tham, a ka pas në i vale zona jonë? Ja, kur pinim, zbritim nga livali e Munellës, thote pishim ujë dhe knesia më madhe qantat që i kishim në shpinë, i kishim përpara, e silishim rrotull, edhe aty ndërtova fabulen hej, banorët e hershëm, në zemër të tokës shuan etjen, ndërtuan atë gurë të jashtëzakonshme, u bë si valle, paraqitëm me grupin e zonës edhe mori koreografja Angelina Leka, bile falenderoj në përmjet ekranit, se unë të qështë edhe shkotrane, edhe e vuj në skenë dhe u shpall si vallja më mirë e festivale folklorike, mori çmimin laureat. Aty ishin, si me thanë, nisma e parë e krimtarisë time. Përveç mësimit, përveç sigurisht. Jemi në vazhdën e trajtimit të kësaj teme. Dhe sigurisht që do të nespojnë pak më shumë se sa ndoshta ti ke pritur, por s'kam që me të ba. E duan të gjithë të tjerët, në qoftë se ne mendojmë se dikush e thot në ndryshe këtë që themi ne. Në një komunikim një ditë me një person, jo krejt i pa vlerë në kuptimin njerëzor dhe në mosh, thot prap ju me këto gjëra. Por, unë kam konstatuar e jashtë Shqipërisë, në kontakt me kombe të tjera, ku për kulturën të djegin. Për një shtëpi s'ka asgjë, ndërtohet prap, por me i sha, ose me i fy, ose me i prek në ato arterjet e kulturës e vetë, do të vënë flakën. A mos e kam bërkot debatin me të, apo si mendon ti, si mund të trajtojnë këtë çështje dhe cila është rëndësia e folklorit? Është e lidhur me traditat, është e lidhur me kulturë, është e lidhur me vetë origjinën tonë, apo jemi të huazuar në këtë? Si është? Ku flasim për një trashëgimi folklorike, unë gjithmonë i them vetit që pronari nuk e mund për është vetaj që ka mbartë dhe ai që ka kriju. Pra, populli vetë. Dhe këto format e trajtimit që ju keni nërmarë si iniciativë televizionit, të cilët dhe unë bashkohem me gjithë pronarit, i përgëzoj për mundësin që ju kanë dhënë për me e trajtu, që kanë vlerët e veta. Por, ai që është direkt i interesuar është vetë populli. Kështu që kur bëhet fjalë për me trajtu temat të këtilla, na vetë duhet të jena shumë të kujdesim, nuk duhet dalim i interesin e pronarit, që është vetë populli. Por na mund sensibilizojmë lidhje me problematikat që kalon, me kohët sigurisht që kanë ndryshu, transicioni ose disa faktorë që ndërtojnë situata tjera dhe një terren tjetër, një klim tjetër, një realitet tjetër. Sikur përmenda pak më përpara mjetet e komunikimit masiv, radio, televizioni, të gjitha interneti sot që shkojnë në çdo skaj të botës, në çdo skaj edhe të vendit tonë. Kjo mund të krijojë një farë mënyrë, një lloj ndërhyrjet që diku me modernitetin mund të sjellin edhe problematikat të koncepteve që mund të meten në dyshim në asaj trashëgimi qa kena në më mburë, a ja vlen më mburë me këtë trashëgimi që kena në kur bota ka kulmet e veta. Unë ju dini që bëhet shumë dinamike, unë për përgatitem me shku në Serbi me një grup artistik koral, por unë kur nuk harroj atë çka është për mu kryesorja sot del kufin, pasaportën.
Ashtu si kur nuk lizit pa një pasaport që mep identitetin, ashtu nuk lizit dhe pa një pasaport kulturës të kombëtare. Kudo që shkojmë në Serbi, programet të hapi me si me byllet në pranverë, se na jena një vend që vërtet artin, muzikën, thënë në çdo vështirësi edhe qefin, nëpërmjet asaj Votrës që na ka bashku e kena dhezë damarin e vlerave artistike na ka majtë gjallë. E këte sot fatmirësisht kena mundësi me komuniku në këtë mënyrë. Pra, na sot notojmë dialog kulturor, përdori fjalën dialog kulturor sepse edhe bota ka mundësi me na njohë drejt për drejt në pasoninë tona, por edhe na kena mundësi me tuj dialog me botën, me njoftë dhe botën. Me datën 23 shtator, me këtë grup unë kam dhënë koncert në Graz të Austrisë. Shtatorin e kaluar, me siguri. Shtatorit kaluar. Një vit më parë, me shtatorit që ka kaluar. Në qoftë se ne do të kishim pas mundësi, do të kishim sjellë pamjet e asaj salle kur na dha me koncertin, gjithë piktura morale. Gjithë kryevepra pikturash morale salla, edhe skena ku ne bashim aktivitetin. Me të vërtetën të myt e të dominon një trashëgimi e një popullit me shumë vlera siç është Austria, një kulturë shumë fortë siç është Austria, një histori shumë të madhe siç janë të popujt kryesor evropian. Ba me hi për muzikën në pesëndorë në problematikat pozitive që kjo qendër i ka dhanë gjithë qytetnimit e gjithë zhvillimit botëror për muzikën. Unë kam një fotografi tjetër kur kam vizitu varrat e kolozëve të muzikës që është në Vjenë dhe në një kompleks këtu varri më impozant, më madhështor se i Beethovenit e i të gjithëve ishte i Karl Geggs. Sinqerisht emocionet e mia kanë qenë jam nal kur e kam pa, s'm kishte thënë njeri. Kisha kërkuar që të vizitoj këtë kompleks. Por se dije që në këtë Votër, po i them unë kështu në Varrezash, më madhështori, por me 2 kate ishte varri i Karl Geggs. Domethënë, unë kur hina në këtë sallë, puna e parë thash duhet me inkuraju trupin që mos të fiket para kësaj mrekullie. Dhe i thash 2 fjalë për historinë e Austrisë e historinë tonë si popull. Kur vjen puna për me thanë se çka jena na para botës, thamë jena një shembull i shkëlqyeshëm. Që me atë histori që kena kalu, kena rujt identitetin e kulturës tonë. Dhe i sjellim sot një eksperiencë dhe i dëshmi i botës që këtu jeton një popull që me të gjithë historinë që ka kalu, ka sjell identitetin e kulturës tij, ka gjuhën e vet kombëtare, ka artin e tij. Për mua kjo është një vlerë që pasuron tryezën ballkanike, unë studim e folë, edhe kulturën botërore sepse sjellim diçka e pasurojnë të mozaik vlerash. Në këtë vështrim thash na kena të varfër si popull, s'kena pas fatin e këtyre popujve qendror evropian, por pasuria shpirtërore ka qenë shumë e madhe. Kur të lloj miliarë shkodranë thash në këtë sallë thash, keni me pa që këto kryeveprat artit figurativ do të përshfaqen me disa vlerat e artit shpirtëror që kena me ato ornamentet e bukura, me ato lulet e bukura të këngëve tona. Edhe vërtet e pash i trupa u mush me shpirt, edhe satisfaksioni ka qenë ashtu sikur nuk do më zbukuru më tepër ashtu sikur ishte, domethënë. Me këtë po them që kjo vlerë që na ka ardhur nga koha na jep një mundësi që jo të mburremi, po të ndërtojmë dialog kulturor me të tjerët. A mund t'ja them diçka se unë flas me shembull kështu fiks, me shembull fiks. Në verën e kalume, unë pata rast me taku këtu në Shkodër, kishte ardhur një dirigjente nga New Mexico Amerikës. Ishte interesuar për muzikën, për kulturën shqiptare, për në veçantë për muzikën korale. Dhe erdhi unë sot e dini që unë kam një qendër, fal marrëdhënieve që kam ndërtuar me austriakët, ato më kanë kriju kushte shumë të mira për shoqatën që unë kam rritur në Shkodër Rozafa Ekspresion, kena ambientet tona ku zhvillojmë aktivitetin, kena ambientet tona ku zhvillojmë provat, kena sallën e koncerteve, marrën graf që e kam të njohur. Të krijuar nga austriakët, prandaj kam këtë edhe bashkëpunim të një 2-3 vjet. Dhe na bëjmë një bisedë i paraqita literaturë që më kërkoi ajo dhe më ka thënë 2 filmime të 2 koncerteve që ka banë tetor të vitit të kaluar, ka kënu pranvera fillim e ardh në Shqip
me korin e saj në New Mexico. Nësa me 23 shkurt të këtij vitit, ka kënu kallën që unë do të hapi programin kur shkojmë në Serbi si pilbyllat në pranverë. Edhe më ka falënderu publikisht për punën që i baj, por edhe për mundësinë që i dhash me zgjell atë repertor që ajo e kishte kënu në atë koncert. Me të du të them, jo kush është zëtë qoba, po kush është trashëgimia jonë, vlera e trashëgimisë sonë. Nësa, këtu unë jam sjell dëshmitë e mia që i kam shumë aktive vitet e fundit, por unë jam sikur e thatë ju një njeri që s'ka tref Shqipërisë që nuk e ka shkel. Na shqiptarët i na shu sot me shetit botën, por harrojmë që më parë do të pënjofte me shetit vendin tonë. Kena një vërtet një vend kaq të vogël për një perl me kaq shumë larmi e pasuri natyrës. Unë kam pas fatin me atë qytetin që kam bërë, me miqtë e kudo të ndodhe, me interesat e mia që kam pas të gjithë Shqipnin për me njoft e me shetit. Vërtet jam shumë i kënaqur për këtë. Dhe në këtë vështrim them që na kena vlera kudo. Me kënë se të kam afer, nuk du me të ba kompliment. Të lutem. Por du me të thanë që të ka falë atyre, të ka falë Zoti, vërtet një talent që të befason me ato improvizimet e tua kur kalojnë, në një vërtet një realitet artistik. Ju vetë me individualitetin tuaj, me eksperiencën që ke, se të si ke një mosh me karrierë artistike, mbrana dhe është vendit, edhe këtë mision që e keni si një frymëzim që vjen nga interesat vlerave që mbartë ti, por edhe që ti vetë ke shetit e ke jetu këtu dhe është vendit. Në këtë vështim, unë du të bashkoj bisedën në këtë Votër që na ke kriju folkut këtu në këtë kryes, të ju thamë këto fjalë që kjo trashëgimi është një vlerë e jashtëzakonshme që meriton vëmendje shumë madhe. Unë që të flasë kështu, në repertorin që kam në aktivitetin artistik, çmoj çdo dëshmi të kulturës të çdo populli dhe çdo vendit. Por na mos harrojmë se kena një patent, kena edhe një pasaport që do ta paraqesim sot, kalojmë kufinin, kena mundësi me paraqit me dinjitet, po flas me dinjitet dhe me befasu të tjerët që nuk na njohin, sepse kena një popull me vlera shpirtërore jashtëzakonisht të pasuna që ka ditë me vizatu dhe një art me shumë identitet, shumë fin, e shumë të larmishëm. Edhe po konkurojmë, edhe sot jemi në... Mani pjesë me dinjitet. Unë sot i kam shkruajtur një letër ministres lidhe me problematika që i kanë të lojna dhe i lexova artistëve sepse bana prova sot para dite. Dhe i thash, nuk i kam thënë fjalën se do të paraqitena shumë mirë, as se do të paraqitena mirë, por i kam thënë fjalën do të paraqitena si duhet. Fjala si duhet janë të gjitha vërë. Si duhet, na kena të në mundësit. Sot, për fatkesh, në lidhje me problematika që kalon vendi ynë, shpeshherë ka një krizë identitetit. Dhe kjo krizë identitetit shfaqet kam përshtypjen edhe tek problematika që po trajtojmë ne. Dhe kjo krizë identitetit vjen me kompleksin e problemeve që ne kalojmë. Unë jam prej tyre që besoj të një arkitekturë që ndërtohet nga mjeshtri. Dhe uroj që mjeshtrat tonë, që natyrisht si përmenda një Carl Gegen, që ka meritu atë fati tragjik i tij, ndoshta ka sensibilizu, ju dini që e ka përfunduar me vetvrasje, por është një kokë e madhe që ishte një lejthitje atyre që ja bane këtë lojë, sepse ai ishte perfekt në modelin e vet, perfekt kja dhe akti kur tha, sa është kështu pa, mirë pa afshim, në fakt ishte i pamerituar sepse ai tunel që ishte i pari që u bate, ishte perfekt realizuar nga ai, kështu që ne kena edhe sot kena të tillë arkitekta, po unë uroj që na vetë inkorrojojmë njëri tjetrin për me ndërtu këto vlera dhe unë kam përshtypjen të si unë në këtë punë pedagogjike ose këtë bisedë sikur e bëj këtu e bëj në mënyrë veçantë dhe jam shumë i kënaqur për këtë me fëmijët dhe me të rinjt, në mënyrë veçantë me të rinjt. 95% e kontakteve që i kam gjatë javës i kam me të rinjt. Janë shumë të rinj që afrohen nëpërmjet aktivitetit që vaj vet ose prindët që i sjellin tek unë. Dhe kjo frymë është fryma konstruktive që unë e kam në vedi dhe mendoj ta kultivoj edhe tek tjerët. Kur kam mbaruar shkollën, ju e dini që unë kam filluar aktivitetin tim artistik në Peshkopi. E përmend një vazhdimisht. Unë kam gjetur një familje shumë mirë që gjithë ato vite që kam jetuar aty nuk kam një mungesë për kur gjë.
Por nga ana materiale, edhe kravati ku kam fjet, edhe batinit që jam mbulu me parashtim të, më falni, të qerqafëve dhe të steku që kanë kënë të mirë, të gjitha kanë kënë të ative. Të njerëzit që me kanë afru. Institucionëve që i kishin kujdes për jabanxhi që ishin. Por di me thënë, satisfaksionin dhe eksperiencën që kam marrë gjithë të vite nuk mund të harroj ta në jetën time. Unë kam marrë shumë lavdërime, mund kisha marrë edhe më shumë pa kërku, nuk kam keni fiksu mas lavdërime më i madh është puna e bekuar kur bëj, kur krijoj diçka për smarit, kur ndërtoj diçka për smarit, kur kultivoj diçka për smarit, por kam shumë rrese që nuk du me i lanë për me i tajtu sot në këtë emision, sepse s'du me fol vetën vete, kena që flasim tanë, por janë me të vërtet mres lanë, se na kena harru që pasionia më madhe është vepra mirë. Kena harru, thash. Ati ku e kam dhimin më të madhe, se ju keni kenë me funksione. Kur gabon një i vogël në përgjithësi, dami është, para është një kaq. Kur gabon dikush që në mënyrë institucionale është me përgjithësi, dami është i pallovoritshëm. Dhe unë uroj me të vërtet që të keti fije shpirt e sensibilitet në mënyrë veçantë si thotë fishta ai që është në shkam. Sepse në qoftë se ai gabon, dami është kolosal. Edhe në të vështim që flasim ne. Sot, fatmirësisht, komunikimi është krejt i lirë, dhe çdo pasoni artistike, mes tjera është kulturore e një popullit, është dhe mundësia jone. Dhe është një fat i madh që në këtë komunikim të lirë, sot të gjitha këto vlera janë globale, nuk janë më provinciale, nuk janë më të një vendit, janë globale. Po ky globalizmi nuk është me shkatërru, por është me ndërtu mozaikun e vlerave globale. Jam t'i përdor fjalë fikse, me ndërtu mozaikun e vlerave globale. Kjo botë do të ishte shumë e varfër nëse të gjithë njerëzit do të ishin njësoj. Nëse të gjithë njerëzit do të kishin të njëjtët ku diun që më thanë dhunti, ishin tanë vetë muzikanta. Po jo më kene nevojë edhe për tanë larminë e madhe, për thëmë të vlerave që kanë individit si mas talentit, dhuntis ose interesave që kanë. Përmenda dy fjalë shumë të rëndësishme. Talentin dhe dhuntin. Unë mund isha ba me i ranë qafë mjekësis, në është një mjek, sepse di që aty në është ku dion se si mund të kishin kanë shumë privilegje, sepse vesha një blu dhe të bardhë është hije e rëndë për nevojtarin. Pra të halëgjion që shkon në Gërset në derë. Unë kam bërë koncert në dyrët e Spitalit Shkodrës. Aty ku njerëzit shkojnë me peshën e hallëve, me kojnë rozaf e ekspresion, me mirë kuptimin edhe bashkëpunimin e vetë autoritetit mjekësor, më ndërë veçantë komplimentoj dr. Gzim Galiqin, i cili kalu me një dark një aktivitet, i thash, po, sigur të bëjmë një aktivitet, se ai më tha, në bisedet miqësore me një e tjetrin, mjekësia tha shërën trupin. Arti i tha shërën shpirtin. A bëjmë një aktivitet, thash mjekësia shërën trupin e arti shërën shpirtin, dhe kena bënë në dyrët e Spitalit, vërtet, një aktivitet, edhe kam trajtu me biseda. Pra, du të them që në qënë se të gjithë do të bajshim në një profil jetët dhe që shumë e varë, për jeta ka nevojë gjithë. Kështu që në këte larmi të madhesh, unë kam të madhe që ka bota, si kur janë ngjyrat që e pasurojnë këtë të sopë, ashtu jemi edhe ne me dhuntit e me aftësit e ndryshme që kemi që pasurojnë e vlerat e trashëgimive tona. Profesor Pashbiba, dëshira e jonë, e gjithë dhe atyre që në ndjekin është, çfarë ndryshove në kulturë në moment që ty të dha mundësia të kesh akses të këtë fushë? Në fakt, ti është një panel të këtij niveli, është pak e vështirë. Jo, ju keni eksperiencë të prandaj drejtova. Dhe të shprehesh. Po në fakt, unë desha ta shty një qikë bisedën e Zotit Qova, që është i mjeshtri. Ndoshta jo mjeshtri i madh me letra. Me letra qeveritare, nuk e di. Nëse unë nuk e di këtë punë, por paktën shumë si muzikante si shumë një joft bajak i mirë, pra dhe një sofër prap një votër me John Frogën në këto, që unë nuk i hesë si preset asaj që tha Zoti Qova, dhe që unë kam pas fatin që të punojmë së bashku, do dhe në disa festivale, ju si drejtues artistik dhe unë si një drejtues administrativ.
për ta thjeshtuar ndoshta edhe për si më thënë njerëzit që na ndjekin që thot me i vumë rrësht, nësa ju më mësu se si janë ndotë dhe si janë ato. Dhe zoti në lasta si një krijues, si një mjeshtër i fjalës. Kështu pra është një sofër ose një votër, si mundem me që votër që keni qujtë ju, do në këtu që ne shkëmbim mendime dhe me shumë vlera, dhe unë prap e ripërshisa dhe thalla, zoti Qova, ju vlerësoj shumë dhe për atë nisëm që keni bërë ju dhe për atë besim që keni justifikuar që ju adhan pronari në zonën e Preka e Antena TV-s. Po, unë dishe ta shty në këtë profilin tim në dy drejtime. Unë them se nëse ne shqiptarët jashtë tregojmë një faqe shumë të mirë në muzikë, edhe në sport, edhe në fjalë, këtu mbrenda për mbrenda ne duhet ta kthejmë te vetja jonë. Dhe ne duhet ta kthejmë si më thënë drejtimin ose aktivitetin tonë mbrenda Shqipërisë. Me thënë drejtën, unë jam shumë i pakënaqur në të gjitha drejtimet me këto që zoti Qova e ceku shumë bukur, apo po unë disha ta shty, ndoshta nuk i pëlqen dikujt, po për mua nuk ka, unë po them për të mirën kemi nevojë gjithë për të mirën. Dhe unë mendoj se unë ndoshta si individ ndihem mirë, por e shoh, sepse unë shoh se ju zoti Gjon e dini shumë mirë se unë jam një person që rri me shumë veta. Veçanërisht në lezhë edhe në mirëditë dhe kështu, duke pas qenë dhe vetë sportiste, duke qenë dhe një kështu, që unë normalisht jam pensionist tash, por jam një person që jam një person që më pëlqejnë të gjithë, dhe unë shoh për shembull që edhe të rit i kanë dëshirë, shoh me ato smartphone-et, me ato një tjetër, i pëlqejnë këto këngët, apo këngët tona, qofshin domethënë to popullor kanë filluar duke i pëlqyer, nëse dje i kanë vore, nuk i pëlqejnë sot për shkak shoh duke i nigju. Dhe mua kjo më pëlqen, absolutisht. Dhe ne, kur them ne, ata që tha zoti Qova që kanë diçka në dorë, se ne kemi vetëm fjalën, edhe fjala është e rëndësishme, absolutisht. Se ne bisedojmë pak më përpara, diku nëse kishim as fjalë. Tash ne fjalën e kemi, linja e fjalës. Dhe ne duhet t'i kthehemi kësaj pune, që ato që fitojmë atje, t'i bëjmë dhe këtu. Se po shkoj zoti Qova në Serbi, që do të shkoj, që tha dhe vetë, unë jam shumë i kënaqur, që do të shkoj dhe unë jam këtë i sigurt që do ta prezantoj, do ta shqiptarët apo atje pavarësisht nga dikush, art jashtë art, sport jashtë sport. Ne nuk bëjmë fjalë për ata që ne ndërtu marrëdhënie për ndërtu raporte, për ato se ato janë ato që muzika vllazëror, muzika dhe sporti vllazëror e bëjnë ato. Po ne që jemi lehtë për muzikë, vllazë për muzikë. Do shkoj atje. Po, unë do të thoshe që duhet me kishte me qenë mirë që edhe ne këtu mrena të bëjmë diçka të bukur për artin, të bëjmë diçka të bukur për... E kur them ne, do të gjithë, por ata që janë në këtë shkollë, si tha zoti Qova, ose janë në këtë tavolinës, të mos të harrojnë këtë punë edhe të bëjmë. Ndërsa, përsa i takon aktivitetin tim si një drejtues administrativ, gjithë një them, për shembull, unë do të përmend të ndjerin Gjokbeci. Domethënë, ne gjithë ndjehemi krenar, sepse ne jena e njëjta. Unë kam bashkëpunuar me të. Ne ndjehemi krenar që kemi qenë në varësi të Qarkut të Shkodrës, absolutisht. Bëjmë edhe tash ta zam, për shembull, nëse do të ndodhë një reformë tjetër administrative, unë do të ndjesha mirë me qenë banor i Qarkut të Shkodrës, sepse Shkodra është nderi pavarësisht nga ato historia që janë zhvilluar, të cilat ne simi mbledh për t'i analizuar këto e kanë të tjerë që javën mendime, por është kënaqësi që të jemi banor. Edhe kur unë isha në atë pozicion që ishte festivali Beratit në mos gaboj vit 94. Besoj se 94 ka qenë ajo, pas rrëzimit të diktaturës komuniste. Unë për shembull Gjokbeci ishte drejt pas tash ai ka vdekur, i ndjeri. Ishte në Tiranë, dhe çdo ditë të shtunë në mëngjes i dërgosha makinën, e merrte, sa atëherë ka qenë shumë problem. Sot është
kanë barë rrugët, janë base ne kemi jetë për periudë, që e periudë ka ikë, i dërrusha makinë dhe vite gjokë. Më thotë mund, kryetar, çfarë do bëjmë? Gjokë, çfarë do të bëjmë? Të shtunën dhe dilen e di ti. Ditën e hone e di unë. Çka do thotë? Unë nuk mund më thotë mu Zef Qova dhe Zhën Frogu dhe Fernandez, çfarë do të bëjmë për artin? Çfarë halli keni ju për artin? Dhe pastaj ne shkuam në Berat atje, ndodhi ajo që ndodhi, me u paraqim shumë mirë me grupin, sa atëherë ka pas një organizim tjetër, dhe pastaj zoti Frogu e din shumë mirë, që unë kam qenë drejtues administrativ i grupit artistik të Qarkut të Lezhës, ku bajnë pjesë të rrethe, Lezhë, Mirita dhe Kurbini, dhe zoti Frogu e din shumë mirë, unë i thosha, për drejtuesit duhet marrin anën infrastrukturore. Nërsa të tjerat janë të artistëve, janë të atyre që janë pra eksperienca ime është kjo. Unë them që artin t'u alem artistëve. Artistët t'i ndihmojmë, artistëve t'ju krijojnë kushte, t'ju krijojnë mundësira dhe pastaj administrata nuk ka. Administrata vetëm duhet të rkasje, duhet të kënaqet dhe duhet. Këtu kur them administrata filloj nga kryetari i njësisë qeverisë vendore, nga administratori i njësije që mund të jetë, dhe deri ke njeriu më i madh i shtetit. Dhe unë mendoj se kështu duhet të funksionojë ky lloj. Nëse nuk funksionon kështu, unë nuk mendoj se ne do të jemi të suksesshëm. Pra dy do të jenë element. S'pari ne këtë ta delegojmë. Unë ndjem krejt i kënaqur, si themi ne në gjuhën tonë tradicionale, që shoh që brezi e don edhe këtë artin ton popullor, sepse dikur dhe ishte ajo fobia e atyre, tash i kanë filluar kanë armëra, dhe s'dytë të kuptojmë ne që zotë një nërua artin do ta bëjnë artistët. Artin nuk mund ta bëjnë politikanë, artin nuk mund ta bëjnë kryetarët, artin do bëjnë artistët, ne duhet të krijojmë kushte. Mesazhi im që i përcjell të gjithëve është ky. Do të thotë që t'i lejmë artistët të bëjnë punën e vet, t'i lejmë sportistët të bëjnë punën e vet, t'i lejmë njerëzit të punojnë dhe ne që paguhemi nga lekët e këtyre të gjithë këtyre grupacioneve, të krijojmë hapësira dhe mundësira për të punuar. Kjo është mesazhi që unë dërgoj. Duke qenë edhe i fushës së arsimit, profesor, edhe një pyetje për ju. Si mendon që trajtohet ky problem në shkolla? Se ne kur flasim për brezin e ri, kur flasim për rinin, kur flasim për të rinë, pjesën më të madhe mendoj se i kemi të angazhuar në procesin mësimor. Dhe landa e folklorit nuk është në mësim, nuk besoj që është landë si gjithë landë e tjera, po unë mendoj që a ka ndonjë hapësirë, a ka ndonjë mundësi tjetër kjo të shkojë pak më rrjedhshëm, më natyrshëm tek nxënësit. Kjo. Shiko, zoti Gjoni, është një si më them problem që ju ngeni, dhe kjo rrjedh nga eksperienca që ju keni, nga kontributi juaj faktikisht, të cilin unë ju falenderoj shumë që e sollet këtu në këtë tryezë, dhe që është një eksperiencë shumë e bukur. Gjithçka që don njeriu me e bë, mundet me e bë, mjafton me dasht. Po nëse don, ato bëhen. Dhe unë e ceka faktikisht në kuadrin e përgjithshëm dhe thash që ne duhet përpiqemi tash ta transplantojmë, t'u japim këtyre njerëzve, këtyre trive. Po trit nuk janë 16 vjeç, se trit fillojnë që nga kopshti, që nga parashkolloret e vazhdon sistemi arsimor. Siç është vendosur sfera vetë zonë klasa sportive për të cilën një përshëndes të zonë që i kanë bërë, po kështu mund të jetë edhe klasat e muzikës. Kështu mund të jenë ose le të mos jenë klasa. Po le të jetë një orë lirë të zonë sepse ka hapësirë në programe, se unë këtë element, këtë mënyrë të organizimit një vajari më mirë, dhe mund të ketë shumë mirë, jo shumë mirë, po do të ishte shumë e dorëzore që folklori të ishte një pjesë e rëndësishme e programit mësimor, nuk kushton asnjë, dhe ajo mundet me bë. Dhe ne në fakt zoti Qova, se ju mbase mund të mos ta dini, në rrethin e Lezhës kena një eksperiencë shumë mirë dhe eksperienca është e zotit Frogu. Ky për shembull vjet në mos ka ftuar në juri profesorin dhe ka qenë i zënë, më duket ka udhëtuar radit për maltezi. Vjet ka bën një
Me 33 shkolla. Po mund ta quajmë ekspedit, po mund ta quajmë një lloj integrimi talenteve të rinj, jetën kulturore. Si më thënë, po ekspedit mund ta quajmë. Apo në të gjitha shkollat e rreth të Lezhës, ky ka shkuar me një grup të miratuar nga dërgoja arsimore e Lezhës, apo me një grup me shpenzimet e veta, me gjitha mundësitë e tjera të pakta normalisht, apo me sakrifica, dhe ka evidentuar të gjitha elementet, ose një pjesë të elementeve, ose i ka bëu që të ndjeshit se këtë rrallë, si më thënë, grupi është në dajç, dhe rrallën tjetër do të vinë blenisht dhe njerëzit kalamajt, fëmijët, një ndër të kanë qeshur, dhe është bëj një po e quaj festival tashmë, ose një konkurim, shumë i bukur, dhe aty unë kam pas fatin të jem pjesë, duke qenë edhe dashamiri i gjonit, duke qenë edhe dashamiri i muzikës, po duke qenë edhe një mësues i vjetër në profesion, dhe është një eksperiencë shumë e mirë që mund bëhet në të gjitha rrethet e Shqipërisë. Ndoshta mund të jetë bo, por kur bindemi ditën e di se nuk ka bo. Fakt, po për këto rrethet tjera nuk e di, ndoshta mund ta kenë bo. Po ftoj që është e mundshme për të bo, absolutisht nuk ka të pamundur. Problemi themelor, si thot një filozof i vjetër, thot që njerëzit nuk duhet i shihni se çfarë thonë, po duhet i shohim çfarë bëjnë. Dhe ne po vujmë shumë nga ato që themi dhe shumë nga ato që s'bajnë. Kjo është fatkeqësi. Shumë e vërtetë. Shumë e vërtetë është. Njerëzit nëse janë të angazhuar, natyrisht si statë zoti që pak më vonë, ne kemi shumë halle. Shqipëria ka shumë halle. Por ka dhe shumë mundësi. Ka mundësi nga më të ndryshme. Dhe gjërat duhet hesin paralelisht në mënyrë uniforme, se nuk mund të ketë një arsim të zhvilluar filozofie, nuk mund të ketë një muzikë të zhvilluar nëse nuk ka një infrastrukturë zhvilluar, nuk mund të ketë një shkencë zhvilluar nëse nuk ka një. Pra, uniformisht, nëse të gjithë ne jemi në krah të njëri tjetrit, me vullnet të mirë, s'ka mund të arrijë. Sepse unë për shembull mundem me thënë diçka tjetër, këtu është jashtë prapë, po unë cek shpesh atë sport. Për shembull, jemi vetmi kryeqytet në botë që s'kena një stadium në kryeqytet. Është një fatkeqësi. Kemi vetmi kryeqytet në botë që s'kena një teatër të mirë. Jena i vetmi kryeqytet në botë që kemi shumë pranaj Profesor Frani, e nisem të Gurra e Lashtë. Janë kohët e fundit vargjet tuaja që po pushtojnë malet, fushat, zemrat, familjet e njerëzve. Kur tham vargjet, kam parasysh që të kontribon edhe në fushat të tjera, ato i ndihmon këngëtarët e videoklipet, i ndihmon të në një farë mënyrë edhe të regjia atyre vargjeve t'i ban vetë të tjerë, por na thuaj diçka më shumë për punët e tuaja kohët e fundit. Në vitin 1998 lëviza nga vendligja ime dhe rash në Lezhë. Duke parë Lezhën si qytet historik, me kalan e lashtë, me vendvarrimin e Skënderbeut, duke parë edhe lëvizjen artistike si ishte në Lezhë, duke pas konceptimin edhe të përkufizimit të melodisë, së këngës, do më thënë se melodia është arti kombinimit të tingujve dhe para është fjala, kisha gjithmonë dëshirë që të krijoja diçka për Lezhën e lashtë, por jo në epizëm, as në patriotizëm, por në lirik. Edhe si simbol zgjodha shegen, sepse shega është një bimë që ka sitet vetë. Ajo në Lezhë fillon nga Trovica deri në Molung, Kedar në Kërbusit, ku mblidheshin bajraqet e Lezhës, pastaj fillon me malin e Rrenzit deri në Kodër Malekaj, e ka një ngjyrë lulja shegës, aq të kuqe, saqë nuk e gjen në asnjë vend tjetër ngjyrën që ka lulja shegës. Atëherë, në një moment kalimi, kam parë qift në Sheher, te Kronin Sheher, edhe aty lindi ajo dëshira për të shkruar diçka për shegen, por shegen jo si bimë, si kësum, por shega vajza lezhjane, edhe aty 10 shegës ishin, edhe aty lindën vargjet e para, që e cilësova
qenë ka pjekur shega o moj vajzë lezhjane, prit ta ull pak degën se ti shegë më bane. Pra dosha me përkuvizu bukurosh lezhjane me lullin e shegës, edhe këtu lini shega lezhjane, kënga shegës lezhjane. Është shumë përfejnë. Është incizuar në studio, s'ka pas maruar në masterizimi, kur e kanë marrë telefonat edhe kanë futur në të rrjetet sociale. Pastaj, kisha dëshirë që të lija diçka edhe në gjurmë, edhe në të gjitha rrethinat e Lezhës, të qarkut Lezhës, dhe më lindi dëshirë të bëj edhe një këngë tjetër për lullin e Kurbinit, që u po një nga hitat më të bukura të më përdorë në gjithë dasëm, këndojnë edhe këngëtarët më mëndza të Shqipërisë në përdasma, në çdo lloj dasme, shega, lezhjane dhe lullja e Kurbinit, që janë këngët më të bukura. Edhe në Laçi është Politika që është shumë i njohur. Me ndihmën e kompozitorit Mark Gjoka, mjeshtri i madh, i bëm këto dy këngë të cilat u futën si më thonë, në shpirtin e banorëve, jo vetëm të Lezhës, por edhe të krahinave rreth. Biles këtu kam qenë në Shkodër, kur filluan ma kënduan në një kafe, Bujar Qamili, Bart Spahja, Adnan Bala, filluan aty, se nuk më njinin, edhe i prezentoj e shoku dhe ky ka shkruar vargje, edhe filluan duke na këndojnë në përdasma, kur vim në Lezhë, na kërkojnë shegen, e këndojmë. Pra siç janë këto pra, lirizmi, këngët lirike, janë s'ka gjë më të ëmbël se tinguj lirik. Përmendi profesori kur shkon në koncertet, janë ato këngët e bukura lirike të Shqipërisë, janë të pazënsuara, që këndon në dasma, në gëzime të tjera. Keni qenë ditët e funit në FET. Sigurisht për herë parë, na thuaj arsyet përse. Bëra i këngë dasma Dukaçinit. Dhe mblodha 3 këngëtarë të ndryshëm, Gufile Pavleken, një kaset kola, një zë lirik, një solist lirik, edhe Pranabecin, që pra mund të marrëm si këngëtare mirë ditëse, po që ka dhënë koncerte në gjitha vendet e Europës, Ballkanit, këndon në të gjitha skenat, edhe i mblodha dhe bëra dasmën e Dukaçinit. Bile se mund të sek refrenin e këngës, Shali shoshe mirë ditë, tjere. Vallzoni më shqipe hynore, sa ka hyje qili ka toka ardhnore. Se ku ka belhodha si unas Florinit, dhënrin pan dukat dasma Dukaçinit. Edhe ishte fut në rrjetet për videoklip dhe ka klikime të jashtëzakonshme, sepse ishte një bashkim tipologjik zëra të ndryshëm të Marcis Tropojës, sepse ajo nga një ka mërturi nga filja, me këngëtarë të Mirditës, edhe bëm duke pas parasysh atë fabulën e vjetër, Shal, Shosh edhe Mirditë. Po, Rafshi Dukaçini nuk është vetëm këtu, por Rafshi Dukaçini edhe përtej kufinjve në Klin, ku ishim me sotjëset, ta zgjasi fije në këtë kuptimin e po jo se historikisht Rafshi Dukaçini dhe Principatet Dukaçini nuk janë një të gjohë. Pse jo, atëherë, sepse flasim ke lirizmi, ke emocionet e këngës, për shembull, si më përmendi, e tha dhe profesori të portretizoj ty Gjon, ishim në kujtosh, në të takimi që bëm atë këngën për atë shletrin e Oroshit, për abatësinë e Oroshit. Ishte veçanë, sepse abatësia e Oroshit ka qenë e pavarme nga të gjithë këto kishat shqiptare, kishte marrësim vetëm nga Vatikani. Jo, do thënë për një saksim historik, nëse mund të ndërhyj. Jo, në organizimin e Vatikanit apo abatësi do thënë ekziston vetëm në Rosh. Nuk ka në asnjë vend të botës. Varësinë ka pas nga Vatikani, direkt nga Vatikani. Edhe aty jo, atë si titull është. Jo, më bëri përshtypje profesor. Aty ishim në një ambient edhe se po folim për Votërën. Mori çiftelin Gjoni edhe filloi të këndoj. Po aty kishte anglez, nga Austria, nga Zvicra. Edhe filloi i këndoj këngën Gjoni, u qun ata duke kënduar me ta, duke vallëzuar, pra ju bëri përshtypje ajo çiftëri. Si isha planifikuar, nuk isha pjesë argëtimit, por ishin ca këngëtarë të tjerë. Vazhdon ato, dikur thonë po ky këtu
Jo, po, nuk ka mundësi me kalu për partneri, ka unë dhe me thënë drejtën e prisja se dikush do më thotë nga miqtë e mi, nga shokët e mi. Mirë po, ky do t'a lidh me ata të huaj pastaj, se erdhi një moment për të diskutuar mënyra se si e trajtuar. Jo, po, andje se profesori tha për shkëmbimet kulturore, edhe ata u futën në brendësi të folklorit tonë, me atë qiftëri, dy tela, e vogël, imsak, shvelia, edhe ata filluan të tërkisin, filluan të vallëzonin, u qunë pesh, edhe pra, për këtë po them se ne kena, si që përmendë profesor, ambasador, më ambasador se folklori, nuk kena asë një lloj përfaqësimi në botë. Profesor Zepi, ky emision jam shumë i bindur që s'mund të përmbledh as minimumin asaj. Është i trembletë, nuk është i vetmi. Jo, s'është i vetmi. Sinqerisht, unë edhe në ciklet e tjera, domethënë për sigurisht ju jeni vetë ai që kërkoni gjithmonë të mos përsëritni gjërat. Po çdo ditë të bësh diçka të bukur dhe e shpreh edhe aty që njerëzit po të ishin gjithë muzikantë në botë do të kishte kuptim ose diçka tjetër. Tani unë për veten time jo thjesht që moderoj të emisionu, se kam hedhë të ide dhe kam sill të iniciativë të cilën e mendoj se do t'a jap efektin e vetë, sepse kemi shumë dashamirës që unë erdha në oborrin e traditës aty dhe gjeta të rojen, ai filloi ta prit zoti rrezikun, ti mirë po unë makinën nuk kisha arsye ta fus në oborrin e andej, sepse këta i kanë të ndara parkigje kanë. I thash dëgjoj, a do t'i marrësh leje shefit sepse ndoshta do të ndërrosh tulen nga lart dhe nuk do të mundem në kohë, do të heq nga puna. Tha vetëm për ty le tik nga puna. Pra e kam fjalën, njerëzit ta ndjekin, njerëzit ta shohin, njerëzit ta dëgjojnë dhe njerëzit shumë prej tyre dhe na kuptojnë çfarë qëllimi kemi. Unë do të kisha dëshirë nga goja jote të më thuash drejt për drejt, më thuash mua dhe të na dëgjojnë ata. Në një mënyrë jemi këtu. Jemi në komunikim dhe po sillim grupe, po sillim element, po sillim talent, po sillim të tjera. Përveç kësaj, për ta ushqyer këtë ide, për ta ushqyer këtë pistë të cilën kemi përqafuar për ta vazhduar gjatë, sepse nuk mbarojnë kur artistët, nuk mbarojnë kur arti dhe ky emision edhe me i pasur 100 vjet jetë ky nuk mund të shuhet nëse do të jetë vullneti i gjithë dhe përfshirë atë që është titullari i institucionit. Në çfarë mënyre mundet që ne së bashku, siç është profesor Frani, jam unë, është administrimi, janë qendrat kulturore të fëmijëve, janë linja e arsimit, janë linjat e shoqatave kulturore të cilat formohen, krijohen dhe shuhen shumë shpejt në kuptimin janë të rralla ato që kanë rezistuar kohë sepse drejt për drejt dalim atje tek mbështetja, tek përkrahja, tek mundësitë financiare të tjera. Unë do ta kërkoja mesazhin tënd, domethënë, çfarë të bëjmë që ta ushqejmë dhe më shumë ose që t'jemi më aktiv duke marrë mbështetje, duke marrë përkrahje nga ata që ti mendon se mund ta ndihmoj. Kush mund ta ndihmoj përveç kësaj që kemi brenda ne dhe e shprehim? Faleminderit për pyetjen. Në fakt unë mendoj sot situata është në të mënyrë. Njerëzit e donë trashëgimin. Rinia e don festat familjare që bëhen, festat shoqërore që bëhen. Njerëzit zbaviten dhe gëzojnë me artin ton popullor. Kjo është një fakt, një realitet. Për mendimin tim që më prek gjëra, sepse unë bëj shumë aktive sikur i thosh. Në vetëm shoqatën kam një seksion që kam kushtuar drejt për drejt trashëgimisë muzikore të qytetit Shkodrës. Në lulishten e këngës shkodrane, është një prej seksioneve shoqatës. Për mendimin tim, rreziku më i madh është nga elektronika dhe nga arti i biznesit që është abuzu shumë komercializmi dhe artistët e papërgjegjshëm që i thot vetit artist edhe nuk ka asnjë vlerë, ka kurrajon, ju e dini vetë sepse keni kontaktet mirëfillta
me fut edhe lekun në lojëve se me dalë në ekran televizionit të ba disa lvizje me një veshje që nuk ka nështë as në etikën, nuk ka të baj as me folklor, as me trashëgimine, me kush apo është krejt abuziv, me thënë, është një art abuziv komplet, për mendimin e më risku i parë vjen nga ky. Shpeshherë, po flasim sinqerisht sepse unë kështu kam dëshirë me komuniku edhe me dëgjuesin. Shpeshherë në trezat që unë i kam më mojnë, se unë bëhet shumë aktive dhe nuk kam kohë me ndaj, por në për kafe, flitet për pushtetarët, për gabimet që bëjnë ata, që sigurisht thasht edhe parë, kur gabojnë ata, nuk gabojnë me pak, gabojnë me shumë, dhe thënë se është vërtet fatkeqësi kur gabojnë. Por unë s'ja fali gabimin atij që ka gojë për me folë për atë tjetër. Dhe ne të gjithë në këtë vështim kena mundësi me bëjnë diçka për më të mirën që është për me përmirësu cilësinë e jetës në këtë vend. Në këtë vështrim, unë vetë këtë 3-4 ditë të fundit kam eksperiencë që jam marrë me ediftukuj. Me thënë, nuk është qëllimi i misionit, por se si mund të veprojë në robin një mënyrë që me spekryt e tyre në vetë aty ku është, por me e fut vetin aj në telashe, me më qitë dhe mu telashe, vetëm këtu të nënodhë. Kam problem me oshen, më thotë, ka kënë personim. Unë s'kam me personin këtë ti që e ki vu këtu, kam me oshen, unë aty kam marrë ndërë të institucioni, kam probleme me ujësjasin, thot ai që ka kënë, thot që fletat që ka kënë e din ti, unë kam marrë të zyra. Edhe në këtë vështrim, institucionet të natë kulturës, menoj, na të gjithë, nuk duhet të bëjmë kompromise që e dëmtojnë të standart dhe këtë cilësi. Se cili për një shket fjallë që e thamë unë këtu, e thamë të në bisetë e lira, për me animu bile atë që është për me ba. Por ka hi kjo formë spekulative. Për shembull, ju përmend të anglesët. Unë mendoj që ata anglesët kanë ditë shqip. Po, ishte... No, është në një. Por në që shkojnë në Serbi që banë martë, ose unë që kam kanë në Austri, të s'di shqip. Por, për shpirtin e artistit e lezën e tjetëri. E lezën mesazhin që e artisti me gjuhën e artit. Po çfarë drejt gjuhët është tjerë që përdoren vegla elektronike për me zëvendësu këtë çiftëri që e mjeshti që e kanë ndërtu këtë, ju e dini vetë se unë kam pret shumë historia, kam shku, kam vizitu mjeshtra që e prodhojnë instrumentin e çiftërisë. Çka do të thonë? Po ai më përmend 2 tela, por çam duhet mu tani në studio, tani ato në orkestra kur ti me 2 tela për sjell të shkash për më për sjell se të flet gjuhën e shpirtit. Unë sa herë që përgatis artistët për me shku në festivali, nuk du zanin, thamë, unë du shpirtin, du një shpërinë, sensibilitetin që vjen nëpërmjet zanit. Po është mjeti me cilën komunikon. Por kush është ajo që është kryesore? Është pasunia shpirtërore. Sensibiliteti që ti ke në asaj çka thu, e jo nuk e thu me zajin e bukur që ke. Ke zot bukur, por s'ke shpirt për atë çka thu. Nuk ke emocionin, arkeset. Pra, në këtë vështrim, sensibiliteti që unë kërkoj me që më dhatë mundësi për me thanë këtë. është të arti me rëfilë, të arti me vlera. Ti kujdes kur ta marrësh për me e thu një këngë që është kriju me shekuj për pare, nuk ke drejt me thonë të si s'knohet kështu ma, e të ta bëjmë kështu si thamë unë, po pushirë në me të kuj flet ti. Ashtu, e është një trashëgimi që ka nga koha, dhe shumë kujdes, shumë përgjësi. Në për fatin tonë, përmend një emën malë. Poetin Gjokbeci, e mjeshtin e vargut Gjokbeci, mjeshtin e folkut tonë. Unë vetë kam kujtimet bukra me të kam bashkëpunu. Për fatin tonë mirë kena individualitete që koha prap nxjerrë dhe do të nxjerrin, prap do të nxjerrin, më thush më shpeshherë, a mendon do të dalin gjithmonë, do të thash si një pemë që sa dush me prapë çet filizin e vetë, sepse rraja ekziston, do të thënë kena një trunë vërtet shumë të pasur nga historia të ekzistencës së artit të kulturës tonë. Në këtë vështim do dalë prapë filizat e i. Por problemi është që mas mashtrohet konsumatori. Shpeshherë bine në efektin e spekulimit, që është shumë e madh spekulimi. E thënë diçka një fjalë. Me kontakte që kam pas me studiot jashtë, që i kanë kalu këta eksperjenca, nuk lejojnë me prodhu këtë. Duhet të kesh një licencë, është njësoj sigur një komision, sigur kemi kaluar gjithmonë para një... Por nuk them në kuptimin abuziv, në kuptimin profesional të fjalës, nuk mund të lejohet, është njësoj si një... Unë përdoj një fjalë. Në qoftë se një ushqim i keq dëmton shnedin e popullit,
një art e një kulturë keqe dëmton ndërgjegjën e një populli, ç'a flet ky Zefçova, ç'a thot ndërgjegjën, ku ka ndërgjegje. Po fatkeqësisht kam rrit mu diskutu, po fjala ndërgjegje është një strukturë shumë e rëndësishme e personalitetit të individit. Mund të ketë pa ndërgjegje personalitet individi, si mund të ketë. E pjesë e kësaj ndërgjegje është dhe virtyti dhe trashëgimia, arti, kultura. Në këtë vështim, kam përshtypjen se në këtë vështim duhet shumë kujdes dhe secili prej nesh në tana format. Isha i ftuar në studio. Edhe vunë në transmetim disa krimesh bastarde, po përdor fjalën që ato ishin në muzikë lehtë, në fakt nuk ishin të edhe bastarde, spekulime, me vetura, me minifon, zdeshta më shumë thonë, me gjithë një art provokativ, po i them unë kështu. Edhe më tha ç'a mendon? Po i thash sa orë në ditë transmetoni ju si televizion, 24 orë më tha. Po sa televizion e ka Shkodra? Përbes o 5 o 6, diçka kështu. Po sa mundësi kanë njerëzit e përshpia me kërku, me kliku, me hap stacione televizionit? Sa dush. Po qa flet shtëpia kulturës 8 orë punën, ba me punu ma mija 8 orë, qa ka me i ba tanë ti invadimit, gjose tanë kjo nuk përdoret si duhet, si një mundësi. Pra, kjo medje është një mundësi e madhe komunikimit, e madhe me i forës tjerë zakonshme, por gjose s'përdoret si duhet, qa ka me ba një Zefçova që e dhejtu si kulturës, ose që ka një shoqat që i mundohet për me ba diçka, që unë për fatin tonë të mirë thamë dhe diçka tjetër. Arti që bajon me këtë shoqatin është një art elitar, në sensin pozitiv të fjalës, jo spekulativ të fjalës. Dhe nësë kërë nevoj me vu as polisë të dera, kur bëjmë koncerte, sepse vetë arti i selekton njerëzit. Është vërtet shumë. Kjo pjesë është pjesa ma e shnosht, ndoshta dhe pjesa ma varfër që ka me sot në mjediset tona. Ne kena nevoj me referu pikrisht ty në vlerave. Unë kam shumë histori me ediftu, ju përmend edukimin. Pra disa vit që jepsa historia artit një shkollë private këtu në Shkodër. Të rritë sotit i kanë që ka dalë, para 5 muajsh është e vjetruar, sot është art konsumi. Është art konsumit, me inë shumë, konsumojnë shumë. Me fort për Beethovenin që ka jetu 800 vjet para, qa flet për profesor ka dek, kur ka jetu, qa flet. Ose me fort për Baun që ka jetu 400 vjet para, ose ku diun për 2 shekuj para tjerë, ose edhe mam 1 shekuj para. Sot një këngë që ka dhe sot, mas disa muajsh është e vjetru me e marume. Nuk i qëndron kohë. Atëherë nisa bisedën kështu. Unë thash mendoni me një situatë imagjinare. Mendoni si kur pra ju është kam sjell. Një rapsot të veshën me karakteristikat tipike të treves ku ai vjen. Nga vjen. Me instrumentin tradicional në dorë. Ju kam sjell edhe një artist që janë nga këto ma moderne që mund t'jenë, ose me lukun, si e quj me veshjen, ma ekstravagante që mund t'jenë edhe të thëmë për para jush. Ju pës unë jam mësues i muzikës, ke do një mendhi, fillë thoni këtë tjetrin, këtë që është i veshën me vetë modern, qa mendhi, këtë kjo është bazë fjallë, kjo është arti maruar, kjo ka jetu, në shekë kjo artë. Me më pytë mu, i thash 2002 herë, se ka mundësi, kjo që është modern nuk është artist, kjo mund tjetë artist, kjo me ata 2 tele me, ose me i tel, klahutës. Ka një botë të pasur shpirtënorës që ndoshta flet shumë më tepër se sa ky. Pra, nuk e bën instrumentin dhe lloji i artit që ai bën artistin, e bën bota e tij nëpërmjet me cilën ai komunikon. Kjo është me zbulu artistin, ndërsa mesazhi që vjen nga folku është shumë i madh. A e dini pse? Është pasqyra ku na shohim ndërgjegjen tonë, ku shohim fizionominë tonë, ku shohim botën tonë shpirtënore. Në të fjallë shumë besak. Me përgjigjen që... Mendoj, profesor, që unë thashtë nuk do të knaqemi kur edhe shpresoj që do të ndërtojmë një mënyrë që t'jemi në komunikim shpesh për të vetëm në arsye që është e nevojshme. Jo pse kemi nevojë të ne takohemi kur... Po bisedat e mia dike knaqin, orientojnë... Normalisht që po. Profesor Pashku, Gjirokastra po vjen. 5 festivale ke qenë në kontakt, ke përballuar dhe sfida me artistët, sepse sot në një komunikim me ty, tha një fjali, janë të zorshëm. Artistat, megjithëse fjala artist, në fakt, unë kam qejf ta përdor me shumë recet. Sepse fjala artist është fjala e madhe.
fjale madhe kur të rish atje, unë e mendoj se nuk di që është fjet pasaj. Po, çfarë mendon ti, si e ke përballuar sfidën në këto festivalet e fundit, kam dëshirë të them se ja 2 herë në ka ra të jemi bashkë, edhe si mendon ta organizojmë a nga tavolina, nga kafja këtë që vjen, apo si kur të kishim forcen që trajtoi profesori në mbështetjen e institucioneve dhe ngritjen e një ekspedite për të hulumtuar dhe për t'i gjetë ato pak pleq që na kanë mbet gjallë, se dhe ne do jemi vetëm transmetues të fjalëve të tyre, por nuk jemi zot të shkojmë dhe të hulumtojmë si dje dhe si pardje, sepse po e zaurohet koha dhe njerëzit po ikin ata që kanë më shumë mundësi për të na dhënë diçka. Si mendon dhe si e gjikon që do të vim në planin e ardhshëm folklorik? Zoti Gjoni, unë ju falenderoj për këtë sentencë të bisedës, ose mënyrën se si e trajtuar ty, po unë desha ta sqaroj një çik se sa më shumë të rrish me ju, është jashtëzakonisht mirë puna. Dhe unë kam thënë një shprehje të natyre që artistët janë të vështirë në konceptin se fjala artist, sipas vizionit tim, sepse unë kam marrë filologjinë dhe në një farë mënyrë artist nuk janë vetëm ato të artit. Artist është edhe një mësues, artist është edhe një punëtor, artist është edhe një artizan, artist janë gjitha. Dhe do më kisha dëshirë që artistët ta zgjerojnë, aq sa janë artist në shkrim, aq sa janë artist për qëllën e interpretime, ishin dhe pak më artist shumë në komunikim me disa probleme tjera, por ndoshta nga hallet e mëdha që kanë dhe atyre ju falet. Po ajo që ka mendoj se ka interes, festivali tjetër mendoj se po vjen. Unë edhe nëse nuk do t'jem, si me thënë më drejtu, sepse jam lodh me këto pune, por normalisht unë do t'jem një këshilltar i mirë i kësaj pune, ose një njeri dashamirë si kësaj. Edhe unë mendoj se ekzistojnë mundësitë, duke qenë dhe njohësi mirë i mënyrës organizimit të qeverisë vendore, pasi unë përveç festivaleve bëna rreth që nga viti 92. Dhe tash i takoj mos gabohem 26 vjet se unë jam mësues historinë profesion, po aritmetikën e kam bërë dhe më duket se kështu i takon. Dhe me këtë mënyrë e re të organizimit më se ekziston mundësia, nëse arrijmë ne të gjithë së bashku të përçojmë tek këto drejtuesit e njësive të qeverisë vendore, që ta kthejnë çik të orientohen pak edhe nga arti, mendoj se angazhimi atyre, që ka do thotë dashamirësia, mbështetja financiare, pjesëmarrja direkte e tyre, shumë elemente të tjerë, mund të bëjnë gjëra shumë bëra. Dhe natyrisht ne duhet të dërgojmë atje në Festivalin Folklorik Kombëtar Gjergjas, si gjithmonë. Lezhë ka traditë e vetë, shkolla ka të vjetët, e krejt rajonet e Shqipërisë kanë traditë e tyre, dhe unë do t'jem një njeri i cili do ta orientoj atë punën time, sepse unë do t'jem një pjesë. Sigurisht që do jesh edhe ke forcën se bashkë bisedimit me këta fjala jote peshon në kuptimin e titullarët e qeverisë vendore, do të them që përpara, do të them, të angazhohen seriozisht, të ndërtojnë sepse kapacitetet ekzistojnë. Infrastruktura është, sepse të shkojsh nga Lezhë, nga qendra e Lezhës deri ke burra domgjorit e zotëni Froni, për shembull maksimum duhet 1 orë gjysmë. Qofse dikur na u doshin 6 orë, tash 1 orë gjysmë. Dishim se dalish ka shtet duhen 30 minuta, vish në mod duhen 15, shkosh në Kurbin, në Mamurras duhen gjysore, kështu që nëse atëherë sot ekzistojnë gjithë ato, me një dashamirësi, me një angazhim të përbashkët të gjithë bashku, unë mendoj se ne do të ngrijmë ekspedita kulturore, me njerëz të specializuar, dashamirës, për fatin e mirë ne s'na mungojnë, edhe jo vetëm çavut të Lezhës, po edhe Shkodrës që ne njohim shumë mirë, që është
edhe si më thënë qendra e krejt kulturës dhe artit kombëtar shqiptar. Dhe unë shpresoj dhe besoj dhe ne do të punojmë të gjithë së bashku fort që të çojmë festivalin folklorik kombëtar Gjirokastës element të ri, edhe krahas grupit Qiftelia të Lezhës, grupit Burrave të Mirditës, Gurra Kurbini, Malësia e madhe, Shkodra, sepse Lezhë është një areal faktikisht, dohet një gërshetimi shumë, nëse Shkodra fjala vjen për shembull ka më pak, dohet ka zona tradicionale, po Lezhë ka Zadrim, Lezhë ka Mirdit, Lezhë ka Malësi të Madhe, Lezhë ka Kurbin, Lezhë ka çfarë të mund ka Labri, ka gjithë sepse ashtu është ndërtuar dhe shqyqysh është ndërtuar këtë formë, unë jam dashamirë dhe jam i kënaqur që ka të kësaj aty. Unë mendoj se ne do të bëjmë një paraqitje shumë dinjitoze. Qose në vitin në 2015, mos gaboj, po në 2015 ne u vlerësuam me çmimet e treta ato. Unë mendoj se këtë radhë, domethënë Lezhë nuk do të di ku i përnera për çmimin e dytë. Në festival. Në shtatë pari së hapin se imi të vegjën dhe s'kemi takat për vjerë. Profesor Frari, vargu i jotë, atë është afruaj në një i ri për t'i dhënë në ide për poezinë, për vargun. Ose në të kundërt, a është dëshira jote që, ose këmbgulja jote që për vargun të kesh një rreth poezie me të rinjt, që nga moshat e reja, kur them të rinj, po përfshi që kanë 12 vjeç, 10 vjeç e lartë, a do të kishte shirë t'ju afrosh mundësinë si ndërtohet një këngë. Si ndërtohet, si fillon dhe mbaron struktura e një tekstit që ti qëndroj, që ti i pëlqyshën për publikun. Poezia e këngës në fakt ka një lloj stili të veçantë, sepse nuk është si vargjet e lira që mund të hidhen në letër, por poezia këngës ka se duhet të gjetë ajo gosht që të ta ngulesh dhe do të cillesh rreth asaj goshte për të gjetur, ndanuritur germa, për të formuar fjalë dhe për të ndërtuar atë këngë të cilën ti do me dhënë mesazh ose me nxjerr në pa atë idenë që ke pas për ta trajtuar. Dhe unë këtë e kam të mosisë, nga pas fatin e madh të punoj me mjeshtra të muzikës shqiptare, për shembull me Mark Gjokën, mjeshtri i madh, me Amon Gjulalin, mjeshtri i madh, me Kol Susen, mjeshtri i madh. Kam punuar me Burim Krasniqin, kam punuar me Edi Balinin, me Lohan Degistanin, që e ka lënë gjurmë edhe në këtë pikë, që në këtë pyetje që ma bën ti zoti Gjon, është shumë e vështirë. Për arsye se flasim shumë e vështirë, disa të rinj më thonë si mund ta bëj këngë, këtë më bin një material letrar që e ka bërë mirë, po nuk ka frymën e këngës, nuk ka vargjet i ka hedhur ashtu siç ka menduar ai, nuk mund të trajtohet, duhet përmbysur e gjitha, por me nxjerr diçka që a kupton, sepse është kënga si një kështjell, për shembull, edhe se lëvizin gurut, bile me të mallin Mon Gjolali diskutonim vetëm një fjalë. Po si ta shkruaj kështu me Kolën, bile që e pranishem edhe Ari Vladi edhe Ilir Shaqiri aty, kishin një bashkëpunim, me heq Mondi, është vështirë, sa se me heq një gurë, tha Zot, shembet e gjithë ideja e këngës. Pra, teksti i këngës ka një specifikitet veçantë dhe në këtë lloj pyetje që bëre, ata nuk merren me trupa folkun të rit, ata bojnë ato këngët si më thënë, të rockut e të rapit e që si bëjnë ata. Shumë e drejtë, po nëse unë e trajtova këtë, është e vërtetë që ne përdorëm emrin e të Ndjerit Gjokbeci këtu, nuk e përdorëm kot. Unë jam referuar vargut ti. Nëse përmendëm atë Gjergj Fishten, nuk ka shqiptar që si referohet vargut ti. Po nëse nesër do t'jetë koha, do t'vi koha, do t'vi dita që
dikush do t'i referohet pa tjetër vargu të Franit. Problemi shtrohet që ne për këtë po bëjmë gjithë të loj, jo, gjithë këte kontribut që po mundohemi ta japim nga ana teorike sot, me gjithë se do jetë e ilustruar me gjithë ato çfarë ju trajtuat këtu, në emisionin kur të transmetohet, problemi është që ne kemi dëshirë të krijojmë një strukturë të re, që ata ta marrin, me qoftë se nuk e bëjnë këngën e gjarprit se ka bërë Gjoni, e bën sikur e mendon ai, por është në rrugë dhe është i përkushtuar ta përqafojë si motiv, si ide, si një folklor i cili vjen drejt për drejt nga populli. Ku edhe unë më është dashur bukur punë për t'i dhënë jetë asaj. Ti nuk është lehtë. Vargu vërtet nuk krijohet kur do ti, ai vjen kur të vi. Dhe ndoshta gjëja më e bukur në këtë botë ndërtohet spontanisht edhe lind aty ku ti se pret, në avion, në autobus, në rrugë, në drek, në gjumë. Edhe këto janë eksperienca të njohura. Por qëllimi jon i përbashkët në këtë bisedë, profesor Pashku, profesor Zefi, profesor Frani, është kënaqësia ime sinqerisht që ishim sot bashkë, por do jetë kënaqësi e dyfisht kur do jemi përsëri bashkë, sepse emisionet vazhdojnë, do shohim sa do ecim, do shohim sa do mbështetemi, sa do përqafohemi në këtë linjë. Unë kam shumë kërkesa në portalin tim elektronik për të ardhur, ja nesër kam 2 rapsot nga Kosova, po në të sofër këtu, do vi të shtunën tjetër grupi i Elbasanit, nga Elbasani, edhe nga instituti, janë shkrirë bashkë në një shoqat, por është janë samit i cili, por sa u kthy nga Bullgaria, pikrisht me folklor, pikrisht me etnografi dhe gjithë shka të bukur. E këtu do vinë me radhë grup pas grupi, por pa një analizë, pa një konsultim, pa një komunikim, pa një shpërthim, ose do thoja trajtim të këtyre si pas ngarkesave që ne patëm, si pas pistave që trajtuam, unë mendoj se nuk të ketë dhe kuptim, sepse do në mbetet thjesht një transmetim për të kënaqur disa njerëz kur e shohin dhe kaq. Unë duke ju falënderuar nga zemra, besoj që nuk trajtuam gjithçka deshem, por sa kohë na lejoj dhe për sa sot ishim të ftuar, nga zemra faleminderit profesor Zefqova. Faleminderit shumë që ishe në emision. Faleminderit Pashbiba që ishe në emision. Dhe falenderoj nga zemra dhe për mbështetjen time, sepse unë jam këtu, po dhe unë këtu vi si një rapsot, vi si një njeri kreti thjesht i folklorit, edhe Zoti ma ka mundësuar dhe pak edhe eksperienca që edhe të kemë mundësi të komunikoj me juve që jeni udhërefimi im në kuptimin shpirtëror të fjalës, se unë e kam filluar si gjithë të tjeret, pa në mbështetjen askujt, nana ime ishte 500 lekë nga paret e kooperativës për të mos më nda nga shokët, por asgjë më tepër, nuk isha veç forca e shpirtit. Edhe ti, profesor Frani, faleminderit që ishe do jesh prapë, sepse do jesh të vazhdet e kreditarisë e të bashkëpunimit me këngëtarë e muzikantë të tjerë. Ne kemi nevojë që të zhvishemi nga titujt, me të thënë drejtën, të zhvishemi nga gradat dhe të futemi në front aty ku luftën e bëjnë ushtarët. Dhe ushtarët janë ata që na përqafojnë, na ndjekin ne, dhe ne me urtësinë më të madhe t'ju ofrojmë diçka aty si ta profesori shumë thjesht, shumë drejt për drejt, shumë qartë. Nuk e di nëse keni një gjë tjetër për ta shtuar, domethënë për ne. Në të emisionet tjera, për sot ashtu si kur thati. Faleminderit ju që ju respektojmë shumë. Faleminderit nderuar miq që na ndoqët dhe sigurisht nga unë Gjon Froku miru pafshim në emisionin e ardhshëm. Votër Folk është emisioni më i ri që starton në Antena Televizion. Është kjo një ftesë për ju të nderuar teleshikues për të shijuar dhe prekur përmes ekranit magjinë e vlerave të artit burimor. Instrumentist, krijues, analistë dhe studiues të kësaj fushe nga të gjitha trevat shqiptare janë të mirë se ardhur të jenë pjesë e panelit për promovimin dhe vlerësimin e prurjeve etnografike muzikore, të cilat do shpalosen në ekranin e madh të Antena Televizion. Votër Folk, një pasuri e patjetërsueshme. Le t'ja transmetojmë atë brezave.
Për informacion të mëtejshëm na kontaktoni në adresat e poshënuara. Moderon emisionin kantautori i njohur Gjon Proku.